Mirë se erdhët, mirë se erdhët. Gëzuar vitin e ri 2024, vitin mbar. Për gjithë ju në shtëpi dhe gjithandaj ku jeni. Faleminderit që jeni me ekranin tuaj me Radio Televizion Publik Shqiptar. Program shumë i ngjeshur këtu i festave. Nuk ndodhet sot, do të vazhdoj edhe nesër. Sot kemi një pjesë që na nxjerr pak nga ideja e përgjithshme kur xhirohet një film. Kemi një nga pjesa më të dashura, më të njohura, që i din batut të gjithë njerëzit, të gjithë shqiptarët, kudo që janë. Cila është kjo pjesa? Do e them pas siglës, sigla. Në kur xhirohet një film, sot nuk kemi një film. Sot kemi një pjesë teatrore, një pjesë që është vënë në skenë më shumë se 600 herë. Dhe ky është rekord i padiskutueshëm, më herët rekordi mbaj nga një tjetër shfaqje nga Karnavali dhe Korçës, mbi 300 herë në skenë, ky dyfishoi. Shkoi më shumë se aq. Po si erdhi kjo pjesë? Si shkoi deri në dyert e Teatrit Kombëtar? Si era në dorë të njërit prej aktorëve që e propozuan në Teatri Kombëtar, që është Ilir Bezhani, të cilin pastaj e keni parë që të luajë pikërisht këtë pjesë. Për të zbuluar të gjitha këto, sot kemi një program shumë të ngjeshur, që do të nisi shkurt me një intervistë shumë të bukur me një artist shumë të mirë të estradës, themi shqiptare. Kur xhirohet një film? Pallati 176, si ra në dorën e Teatrit Kombëtar, na tregon pak, na tregon Kosta Kamberi, e ndjekim. Në këtë pjesë të studios, ku zakonisht janë të gjithë ata të ftuar dhe pjesë të filmave, edhe pse në këtë rast ju thash jemi në teatro, jemi në teatr, në këtë pjesë të studios kemi gjithmonë njerëz që kanë dhënë një dorë shumë të madhe, po pa u shfaqur, pa u dukur. Në këtë rast jam me dikë që ka dhënë një dorë shumë të madhe, edhe një mendje shumë të mirë, edhe ai pa u dukur e pa u shfaqur. Se ju tani do shihni Kosta Kamberin, mi mbroma Kosta, mirë se erdhe. Mi mbroma. Gëzuar vitin e ri, vit të mbar. Si ke gjë? Shëndet para. Po këto janë gjithmonë. Gjërat e tjera. Që ka dhënë një ndihmës të jashtëzakonshme për pallatin 176, këtë pjesë që ne të gjithë e dimë, po thoya më herët, batut për batut, nga fillimi në fund. Dhe më lejo ta bëju nisjen e bisedës. Në hulumtime sipër për gjithë programin që përgatitëm sot, takova ndër të tjera dhe Ilir Bezhanin, që nëse nuk e dini kush është Ilir Bezhani, turp të keni të gjithë, po jo shpjegoj unë, është Sandër Mafishja, është Ilir Bezhani. Dhe më tha, një nga mëriat kryesore të pallatit 176, dhe të faktit që është vënë në skenë, është i përket Kosta Kamberit. Dhe unë i thash, si profanet, po Kosta nuk çlidhje ka me pallatin 176, se Kosta Kamberi tha, më ka dhënë tekstin i pari. Dhe ti ke thënë Ilir Bezhanit, unë të them ti se ne kemi pas, unë kam pas kënaqësinë edhe të punojmë bashkë si ekspert i madh që ishte te Zëri i Popullit. Ti ke dhënë pjesën Ilir Bezhanit, i ke dhënë lexoje dhe më tregot ç'më ndon. Kështu ishte historia? Pak a shumë. Po ma thuaj si shumë, jo pa. Atë po të. Një herë faleminderit Ilirit që më në fund po e tregon se ku si ka shkuar në teatr kjo pjesë. Se nuk para e thoshte. Nuk e ka thonë njeri. E ja, e themi edhe unë se kam thonë njeriu se nuk është puna me marr merita kështu koti. Ndoshta edhe ajo Adelina nuk e di fare se si ose i ka thënë. Skenaristja. Ka thënë dikush e kam çu unë edhe e ka atë si duket si idhull. E kërkuan po ishte në Greqi, nuk e gjetëm dot. E ka ikur ajo. Po, po, po. Po më kthen nga 40 vjet mbrapa. 37. 37. Matematika nuk është opinion. Kështu që edhe në një kështu paqartësi në gjë edhe na lejohet. Mirë, po ne se është në të përgjithshme themun, në vjet të përgjithshme. Është midis me edhe Ilirit, domethënë kjo. Unë isha edhe regjisor i estradës. I estradës. Dhe merja pjesë që i çonin për votim. Edhe merrin ndonjë pagesë në gjë atëherë, domethënë. Revista bësh me shkrime të quara nga këto shkrimtarët, nga këto skenarist të ndryshëm. Kishte drama, kishte skeqe, kishte, do më po ishin veç.
revista teatr boton të vetat e strada të vetat. Dhe un çoja edhe në material timin që merrshim në ileg atëherë, se kështu ishte muhabeti. Se duhej po. Edhe duhej në çik. Edhe merrnim në material, që thoni Kosta, ka hidhi një sy. Po, ka i gjo, merri herë lexoje. Tu dash vet. Kështu ishin marrëdhëniet e mia me këtë. Dhe të ra në dorë një pjesë. Dhe shkoj kujdes. Po. Kujdes. Miri, nuk titulloje pallatin 176. Jo, me çmbaj mandum. Titulloje një letër anonime. Letra anonime. Letra anonime. Letra anonime. Titulli? Titulli i parë. I kopjes originale që ka marrë unë. Dhe që ja kam dhënë Ilirit. Pra, ti e lexove? Po, prit, dhe... ta shpjegoj. Jo, nuk po ike. Jo, jo. Pra, edhe po ta vija unë, si që e lexova në estradë, dhe se doja ta vija, më përqendë kjo, letra anonime. Ishte shumë e bukur, se për letrën ishte e gjithë komedia. Se gjithë pa, aty sorollate. Pallati 176 nuk e di si doli mrapa, e din ata. Do na e thonë të ftuarit që kam në studio më vonë. E din ata, të tjerët e teatrit. Dhe e lexove. E lexove. Au, thash. Po ç'ne kjo thash, ç'ne kjo dorë. Gjys franceze Molière, më Romon nga këto të që kishim atëherë ajo njeriu që pa vdekin me sy të këty... Pra kishte një mix të themi... Një mix, kështu një dorë... Dhe ty du troqi. Po, diçka korçare, si kjo karnavalet e korqës, dhe më dhe një tip i komedi situatash. Thosh, kje ka e burë, ma... Si themi ne me i dorë, me i jo, kështu, dhe... Po, regjizori, si kur e lexon një pjesë, me ndonë trupën, a kam aktorët... Për ta vënë në skenë... Për ta vënë në skenë, se mund tjetë e burë, po s'ke njerëzit. Dhe shof, me radhë, thosh, me regull. Vani, Vasilla Evangeli. E motra, ajo... Tetorita. Tetorita. Kujdes tani, vëmendje, se po themi si ishte, si ishte po, kasti i parë. Milpomeni Çobani. Djali, se tashi nuk i maj men, po... Fredi. Po, Fredi. Isha që gjatë të shtë... Po, du të kishte ardhur Gimbajko, nuk e di në stratë, se këtë, në këto vite që thuti. Po, du të ishte. Gimi. Vajza, do të kishte arë Shpresa Bërdëllima, Rabie Hyka, e kish, i kisha, do më thënë, qiftin e ri. Qartë. Këtej kisha me atë Magjidepicin, pupin, që i thonë ne, gruaja, me... Pa, që pastaj u luajt nga Pablina Mani. Po, bravo. Mund, do vija Vegimin, Vegim Gjani, se isha shumë. Për shokun Perikli? Po për çdo rast do isha dhe vetë, do më thënë, burri. Si shoku Perikli? Perikli. Disi e ti të bëjsh qik drejtore për kokë të ndë, he? Po? E kemi tërë shqiptarët. Dhe Sandër Mafishën kisha Besni Kasut. Se më se se di, burri i Irma Dibohovës. Ka Rafmet Pas kanë shku në atë botë. Dhe thash, i kam, në regull jam. Pra, bërë këtë për logaritje e mërë të ndër që e kam kastin apo jo dhe kastin dojnë. Për komedin. E marrë me vete të nesër e të pas nesër i them drejtorit, Suleiman Dibra, edhe i Rahmet Past. I them Zhullus, do lexoj komedi në kolektive. A, për të shtruar direkt për... Po, ta lexoj, trupën, si, që të... si e lexonim, që ti e merim i mendim. Okej, me thalë, bëj që dur, si që ishte Sula. E më lodha kolektivin, e lexoj, pom, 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 si që janë aktorët. Ata që s'marin pjesë, nuk e pëlqejnë. Ata që nuk ishin lezim, që është kjo mësë. Jo, që nuk është, që nuk kanë role, do më dhe dihet. Me gjithë se unë gjithmonë përdore edhe dublimet. Rolet kryesore i dubloja, që mos kishte hatër mbetje. Me gjithë dhe lafet i kishë shku Sulës, edhe mas e lezoj, pa ti lene marë këta komedi, thotë si duke të kishë shku lafet që, pa ti i banë bukur këto varietet, mërë dhe qëtë ka komedi të leni, a mërë bukur të shimës në fotë në tele, a shetë. Pëse futë është njëra seriose si komedi. Po, komedi, shkëtë, pa hajtë mërë thotë leni këta gjana, pa të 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 o, suri thështë, po është e bukur, pa ti, hajtë mërë bukur, ma banë atë varietet, pa mi le djanët. Thështë, nuk, hajtë, lene, lene, lene. Mos u lëtë. Okej, thështë. Iliri sa kishtë ardhë nga firi, me një background... Me shoku Nikifor. Po, bra, me aktor shumë i mirë, atë kishte ashtu me shoku Nikifor. Kishte marrë dhe lëvdata nga Udhëheqja. Edhe nga Udhëheqja, por këtu në teatr nuk po gjete ven. Kishte ardhur nga firi, profesionistu, s'po gjete rol. Dhe u takum aty, ke veni, ke qoshi i Hotel Dajtit.
Homa, homa, thonë mu, që kemë që e gjithë nërë, që ka nëllë sotë? Dene, më thashë, merët veshë me ata dhe thashë, a mundë nëmër. E i tregove historinë se qa kështë të ndohë. Pa, pëse me qa, këshu, këshu, thashë. Ej, pëse me ka që bukur është, me jep në mu në erorë, thashë, nge lakëtu. Pa qa roli, thashë, një mere komplet. Lezoje. Lezoje dhe bëj qa dushë. Dhe Ilir Bezhani e ka morë, e ka qumë teatër. Dhe e qoj e drejtori pëstaj, te morëm shtylla, që ishë drejtori në atë kohë. E ja qoj Muharremit, e punun, varianti, u futën ca e thonin, që është kjo ashtu, ta lejmë për fshat, ta lejmë për turnera, ta lejmë për këtë gjona. Pastaj, pjesa e mbetur është histori, pastaj atë e dim. Filloj pjesë. Po gjeneza ishte kjo, pra ti e propozove, Zoti Kamberi, në estradën e Tiranës, thanë lirim e këtë gjona, bëj varjetetin. Në bëj varjetet. Se e banë mirë. E banë mirë, edhe kështu që ja... Dhe po mos ishte takuar rastësisht me Ilir Bezhanin? Shpi, kishte për të mbetur. Do kishte mbetur aty, pallati 176, që atëherë quhej letër Romi. Kishte për të mbetur aty. Kosta Kamberi, faleminderit shumë, vit shumë të mbar. Gëzuar edhe u takofshim në emisione të tjera. Po do të takohemi dhe komshihemi dhe ne. Po, bëjmë ndaj dyshe. Po, tani kemi reklam pak edhe pastaj kthehemi në studio me një tjetër të ftuar për pallatin 176, shumë e rëndësishme. Shumë, sot duhet shumë, duhet programi jashtëzakonshëm. Na ndiqni më shpejt. Kemi bas reklamave, jemi në studio dhe tani hymë në pjesë. Hymë në pjesë se kemi disa të ftuar. Jo vetëm Zotin Kamberi, tani kemi një tjetër, pastaj një tjetër, pastaj një tjetër, pastaj një tjetër. Sot programi është, me që është 2 janar, nga të gjithë anët. Kam krejësinë e madhe që të kemë në studio një nga njerëzit që di më mirë pallatin 176, po jo nga skena. Basen nga sala. Është me ne, e Bia... E Roland Trebickës, jo Evan Bregut, e Roland Trebickës, e Trebickës është e ne, e Vis Trebicka! Mirë mbrëma, faleminderit që përnojë ftesën. Faleminderit juve. Mirë se erdhe. Mirë se u gjeta. Është shumë krenësi që jemi ne, vitë të mbarë. Gjithashtu. Shështonë, shëndet, para, dëshuri, gjitha bashkë. Të gjitha bashkë. Po, që letë jenë këto, të gjitha përmira. Edhe shumë suksese. Faleminderit shumë, faleminderit shumë, sukses gjithë, gjithashtu dhe juve, e visi ndër të tjera është dhe kolege me ne punon në Radio Televizion Publik Shqiptar, nuk ka dashur të dalë më herët. Fare. Po. Edhe sot kam ardhur vetëm se ti ke këmbgulur kaq shumë. Vjen një moment që tani do të thua do gjithmonë jo, e kupton, duhet të thuash edhe po më. Faleminderit shumë. Le ta nisim nga gjeneza e rolit, të themi, të Zotit Trebicka, që unë për dashuritë madhe do quaj Landi her pas herë në intervistë. Landi ishte me hernje diskale. Po, me sindrom radikulare. Në momentin që po bëhej gati pallati 176. Më trego për atë moment. Duhet ke qenë më pak se sa 40 vjeç, do me thënë në qoftë se nuk gaboj, duhet ke qenë 38-39 vjeç. Edhe pse si figur duket sikur është 60 vjeç. Edhe i ndodhë sindrom radikulare. Që do të thotë se... Të gjithë të dim, po në e shpego... është hernje diskale e gradës fundit, rezikon të operacionin, edhe regjim shtrati. Sigurisht sa, po e kishtë të marrë veprën nga dy regjisorët, Alfred Bualioti edhe Anton Qesari, a i kishtë miqë, shumë miqë, edhe e kishtë vetë me shumë qefë këtë rol, në mos gaboj vinte nga dy komedit të tjera, si që ishte... Pas vdekjes edhe martesa avokatit. Plus, 3 vjetë më parë kishte bërë Sir Andrew, tek nata e 12, kështu që e kishte me shumë qefë këtë rol. Ndodhi fatkejsisht u smur dhe zuri shtratin dhe në asë një mënyrë nuk donë të t'ishtë të dorë nga këtë rol. Do më thë, se normalisht rezikohet të umbiste rolin për derë se ishte regjim shtratin. Po, dhe do t'i vinte shumë keqë që ta umbiste këtë rol. Po, si u zgjidh? Fredi edhe Andoni vini në shtëpi dhe gjithë procesi i tavolinës, ju e dini, procesi i tavolinës është 15 ditë, ndoshta edhe pak më shumë, pastaj është procesi mizanskenës edhe provat në skenë, dhe gjithë procesin e tavolinës, a i e ka kaluar në dhomën e ti të gjumit. Lezimi i tekstit nga fillimi në fund dhe puna me regjisorët. Në krevat dhe të dy regjisorët i bonin partnerët. Dhe luan të njëri tetoritën. Kushe luan të tetoritën në shumë?
Në atë dhomë ishte ndaluar të hynim, kështu që gjithë ky proces kaloi në dhomën e tij të gjumit. Deri në momentin kur kolegët e kishin kaluar procesin e tavolinës dhe pra, duhet të hidheshin në Landi bëri në shtëpi, pjesa tjetër e kastit të aktorëve ishte bërë punën e tavolinës, siç bëhet gjithmonë në teatrin kombëtar, në studiot ku bëhen që lexohen pjesët. Dhe pastaj vjen momenti që më në fund do shfaqej me pjesën tjetër të aktorëve apo. Po sigurisht, kolegët kishin punuar me dublantin që ishte Mërkur Bozgo dhe ai e ka pasur shumë simpatik rolin. Unë do t'ju them një kuriozitet që deri përpara viteve 90, teatri funksiononte me dublant dhe shfaqjet e premierës xhiroheshin në ekran, ndërsa shfaqja e një nate më pas regjistrohej në studion e Radio Tiranës. Që të kishim pra i teatri famshëm në mikrofon që kemi audio, neve, po, është në arkivën e Radio Tiranës, është grupi i dublantëve. Pra e kemi me Mërkur Bozgon. Që është në rolin e Jovan Bregut. Në rolin e Jovan Bregut. Kur të bëj programin, kur dëgjoj një film, atëherë do e bëj edhe të ta prezantoj. Ai me gjithë problemet e tij shëndetësore, sepse duhet rikuperohej, duhet bënte një muaj pushime etj. Kjo pak rëndësi ka. Jo, ka shumë rëndësi dhe kjo, sepse ti je ai shkon gjithet lart në garderob. Vë barkore, sepse ishte i dobët. Se nuk ishte atë formë fizike që ne kemi mësuar të shohim. Po, ishte gati 20 kile minus nga imazhi që shohim ne. Dhe duhet të vinte një bark artificial. Dhe duhet të vinte një bark. Ishte në përgjithësi, ai punonte vetëm me figurën, vetëm në rastet kur kishte një shfaqje me parukë, i besonte duarve të grimjoreve, por kryesisht grimin e bënte vetë edhe veshjen e gjente vet, shkonte në garderob, më thënë, konfiguronte vet figurën artistike. Kështu që ai shfaqet me atë barkun e madh, me atë këmishën me vija, në studion e madh ku kolegët e vet bonin prova. Ende prova në tavolinë. Po, dhe hyn me batutën që më duket është batuta e parfare me Eva Alikajn. Kaq donin kolegët, shpërthyen në të qeshur e pastaj shfaqja 4 jetë që ka që i njohim. Përpara se të tregoj një pjesë të shkëputur, ku duhet të pyes për diçka. Në kohën e shfaqjes ti ishe 10-12 vjeç? 12 vjeç. Ço flitej në aso kohë në Tiranë për Pallatin 176? Ço diskutoje, ço bisedoje, se po flasim për një shfaqje që pas pak më herët dyfishonte numrin e shfaqjeve që kishte rekord mbajtësia e mëhershme, që ishte Karnavali i Korçës. Po, Pallati 176 ka shkuar mbi 600 shfaqje. Sepse Pallati 176 shfaqej edhe para ditëve në rrethinat e Tiranës apo turnet që organizonin, edhe 5 ditë kishte shfaqje. Pra dyfishonte numrin e saj në mënyrë të frikshme. Dhe çfarë flitej në Tiranë? Në Tiranë rreth, ku diun ku ke rastisur? Kishte një jehon të jashtëzakonshme. Unë di që mezi gjendeshin biletat. Ishte e pamundur që çdo natë i matë duhet shkonte jo një orë gjysëm, dy orë, si që është regulli për të qënë për para shfaqjes, në teatr, po. Po gati tre orë më për para, me zi gjente biletat për miqtë ti, dhe kishte njerëz që kërkonin të shihnin edhe brënda javës, dy ose tre herë, sa herë shfaqje. Kjo ndodhte edhe me mua. Po kam ide që ti nuk ishe nevojë për biletë. Po, i lutesha çdo natë. Sa vija nga shkolla i thosha, do më marrësh sot? Po mbrëm ishe, ose par mbrëm ishte, sepse ishin me radhë. Një natë ishte njëri grup, e natën tjetër grupi tjetër. Po par mbrëm ishe, të lutem. Edhe sot edhe nuk do të vi më. Po mirë. Edhe sot edhe nuk vi më për këtë javë. Nuk vi më për këtë javë. Dhe gjithnjë kam ndjekur shfaqjen nga loza e drejtimit të shfaqjes, sepse shfaqja ka gjithnjë një drejtues. Sigurisht. Edhe për ata që se din, jo për ty. Dhe pasaj biseda që bëheshin para shfaqjes, pas shfaqjes. Aty ishte pjesa më e bukur. Unë atë shijoja. Që në momentin kur ai vendoste firmën në foaje. Foaja ishte një pjesë e vogël përpara se të ngjitesh e lart, edhe ishte një blok, si ai bloku që keti, dhe të gjithë vendosnin firmën aktorët, pra që ishin të pranishëm. Erdhëm. Edhe që nga ai moment ishte gjë më e bukur, ai vinte në
aty ke sala e madhe e grimit, ajo ka një herë karakteristike, kishte një herë shumë shumë të veçantë. Kishte teatro. Po. Po për gjithë. Ka shëndem, po. Kisht... Po bëjmë një të ri më të mirë, po bëjmë një të ri. Kishte një herë karakteristike. Edhe batutat që shkëmbeshin aty ishin akoma dhe më të bukura se sa batutat e shfaqjes. Në këtë pjesën e grimit. Në pjesën e grimit. Po si s'na e xhiruan këto, s'na e xhiruan këto. Po ju them që përpara që për të pyetur pse s'na e xhiruat këto, do kemi të ftuar në këtë episod edhe regjisorin televiziv të Pallatit 176 me Vlan Shanaj. Po do jetë pas pak, po jo vetëm atë. Mirë. Kthehemi pak te Roland Trebicka dhe te kimia e madhe që kishte ai në skenë me Violeta Manushin. Po. Me kushurire që priste kushurire. Dhe kjo kimi dukej kur në skenë nuk ishin vetëm këta dy, por kishte edhe personazhe të tjerë. Po. Si për shembull ky moment që ndjekim tani, mirë të lutem. Ta parë sot me çupë. Me një çupë. Po mi me djemjen me çupa të shëqëroj në mos thash. Mirë dita. Ti qen tepa. Sa të kishim në gojë mirë se erdhe. E mban me mend ti to. O baba, të rita më pa me një shoqe sot. Ta tha me siguri. Jo mos sa erdhi s'më tha. Ha, kjera ta, kjera ta. Je me gusto. Ishte baba, ishte. Peri. Ç'të të them? Kish një tru. Jo. Po kish një bel. Po një sy kisht. Ajo të torita ka dy sy, na, sa një filxani. Kështë pashë? Ja, s'pas ka të jam? Ore, pa punje, në vënd t'jën dimash të tema, t'jo t'i përshë pazarin, rrim brez pas qupave. Po të rita kojme dhe shogje të bëba. Po se mos ashtë dojnë fjallun. Mola, po kur të nëzirë nga gjek. E ti jep një çokoladë, po na, sa një tullë. Jo, po na, sa një tavolinë. Po që mos të pashë? Po që mos të pashë më për kokë të ndërë. Mos i kundështë të tetës? Dërgoj fali tetës ati. Tetës fali. E, gjete. More, kopuk. Po unë dhe në ti jap në një lekë, ta jap shu për pare gjepi, po jo për më qirasu qupa dhe bocë me çokoladë. Mirja nga dhembet, ma? I hanë? Temblja, temblja u vinë? Arë më që ke 6 muaj, ba punë e pjetë, Po e ka muna, papa. Unë thasht të filloja puna tje ku isha para se të shkoja u shtarë, pisë kile. Kume të këshem të etua në ndërtim? Ja, më e teto që dhe në ndërtim ati në Akademin e Shkencave. Rimër, du të ala se si prakë punti, se të kemi koqa djarë. Rimër, të shimë me ke lodhës. Brithun. Brithun. Kam për të mëran mua ti rëvullu në i punë për sëmbarja dhe nga trektia, nga hozra shotja. O, baba, unë do të filloj punë ndërtim se atë shkollë kam baruar. Me ko pasaj mund vazhde dhe filialin për një. Atë punë e di, baba, e dëgjove, dëgjove, thuj. Po e diti, po e di edhe unë se u bëra 24 vjeqe ti më trajton si kem kalamau, po. Më urë sërin mangës! Mangë! Unë e mora fletën e punës, se dova dhe me drejtorin, nesër filloj punën. Që ke marrë, që ke marrë? Fletën! Fletën e punës. Ke marrë fletën e punës? O, baba. Se po pilla nga tëre! O, baba. Gjitit e pësës gjitit! O, baba. Po të poso se brez babi për shok, brez babi për miq, qëras botën babi këtej matanë. Po që faj ka mono, baba, pse ke para te për ti e qëras dy Por të mështë me kusëri, për të mështë. Për së të dhe në kokë në si. Në u rritë ky, në u përqu për ky. Po mirë, në thua. A jo të mbushim mandin, ma jo të mbushim mandin. A të mbushim mandin me birë? Jo, e kisha të mbushur. O, të mbushur. E kisha të mbushur, më banë. Po mi, ku ma këja qupëna, po me ty e thje në lanë që këtë të dhe jo. Ha? Në ndërtim është da jo? Po që ne gëllda, po baba, është studente. A, studente. Po mirë, kë studentja. Ku ma ka me punë, tanë, ku e ka me punë? E me birë, ha? Ku punon i ati? Drejtor më dojë. Drejtor! Vani! Shkëtyshëm, drejtor! A mëse gënjere, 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 gënjere. Do t'i thua shtetos, pa të vërtetën, ha? Ka vlezër dhe motra me t'keqen të thua? Jo, teto është e vitë. Po, të përshë, kur banë, mos ju ndaj, mos ju ndaj, se di si ishte o vani. Lokum. Ka da i fësishte? Ja, ishte mirë. Pa ndi spajnë së ndërka? Ishte mirë. Ari, përkër të ndërë, si pe me sa pete si në nëzirin logaritar. O, baba, pa më shkete. Ko të nëzesh, o, baba, se unë shoqe i ka matë nuk është se e mora unë atë e sotë në shpi. A, ma more, ma sotë dhe ti mua njërë. Kujtë ta marri vesh njërë. Në gjvit ma ke këtë qupën ti mua? Me të keke në gjvit është. Kjo është në vit parë. Ku më kurna të pari fare? Jo është pari. Je në metro apo si në metro? 4 vjetë që të në roga jo, ha? 4 vjetë ato tu ma tja sa, je? Hajde më këti, hajde më këti. Edhe gjete ti, gjete ti. Më thonë, Jovan nuk që bregu mua.
Dua nuse me rrog në shpilën. Dryshe s'ka vejezet, a ja. Sa të përqa stembi të përqes. Ja ti marrë dhe këto se ka filluar me pinatën. Hajde dhe. Unë, po jo vetëm unë, e di batut në batut pjesën. Pallën që është atë gjashtë. Kështu që e di që nuk do, mbase nuk do duhet i lija kaq të gjata këto pjesët, se mbase është më me interes biseda që po bëjmë studi lidhur për paskenat, po tani nuk kemi çfarë na pëlqej, nuk kemi çfarë të bëjmë, na pëlqej, na pëlqej. Faleminderit, do të thotë. Të gjithë këto batuta që her pas here nuk duken si penda, të themi, e skenarit, e skenaristes, po duken më shumë si mendja e aktorit. Nga vinin. Si për shembull do ama ulë zërin aty. Ulë zërin mangë. Mangë, po. Po e di çfarë është mangë. Jo, nuk e di, na e pyet. Mangë është mash që i themi ne. Po, a masha. Masha. Mm. Edhe i mat vinte nga një familje ku buronte humori. Buronte. Gjyshi im ishte sa serioz, po aq edhe me batuta të bukura dhe të lezetshme. Edhe ishte një burr kështu trup madh siç është Jovan Bregu atje. Dhe kishte vazhdimisht batuta të kësaj natyre, me një jargon edhe me një fjalor korçar edhe me dialekt, të cilat jo çdo kush i kuptonte. Mirë po, duke qenë se ai vuri shumë dorë, Landi vuri shumë dorë tek pallati 76, po. Pjesa, dhe. Dhe më pas, pastaj kjo u kthye në le të themi në jo në rutinë, por u bë taksative që kudo që të merrte një tekst, ai duhet vendoste diçka nga vetja, duhet vendoste dorën e tij apo ta bënte vetin personazhin. Duhet ta pasuronte pra me pa. Me gjërat e tij, them. Edhe u kthye gati në ligj dhe ndonjëherë ishte edhe pak e qëllimshme. Por këtë e vendos publiku. Me, me publik, po e publiku e vizë dashur e ka vendosur me këto. Shumë nga këto batuta, shumë nga këto batuta janë batuta që unë i kam dëgjuar që fëmijë në shtëpi. A i thot për shumë gjidi e dëpsëz, po kjo nuk është një batut që e dëgjon rëndom, apo u lezërin ti mangë, këto sigurisht që nuk ishë në tekst, e plot, plot batutat të tjera që nuk kanë që në tekst. Dhe që janë pasuruar, dhe janë pasuruar, por kishte një gjë shumë mirë, sepse aty dhe gjithë enturajë, gjithë aktorët ishë në kaq, gjithë kasti ishte kaq dashamirës, i e përcilte batutën, e dëgjonte bukur batutën. Po, ishin dhe kishin të gjithë jashtëzakonisht të talentuar, moja mamë. Dhe kishin një kimi të jashtëzakonshme. Fantastik. Kimi të jashtëzakonshme. E vizi një nga pjesët më të njohura të Pallatit 76, që pastaj desh ishte edhe titulli i veprës. Është kjo pjesa që ndjekim tani. Mirë, të lutem. Jo, shkruaj e ti. Una? E të pa qëndisësh me ato gërmat e tua që mi ke si rruazër. Filoj! Orde, marë, fol, prit të ndraj letër. Filoj! Orde, i dashur, duaj. I dashur. I dashur. Shoku Perikli. Shoku Perikli. Pikë që bërë, ja të bide në qikë me këtajtë. Po të shkruan, duaj. Po të shkruan, po i them. Një mikë që do të mirë, duaj. Një mikë që ta do të mirë. E bërë, ja të bëjnë qikë me këtë tëshë. Një mikë që do si vla, thuaj. Një mikë që të do si vla dhe shkuar vlaut. Dhe shkuar vlaut, dhe shkuar vlaut. Shkuar vlaut. E bërë, ja të thitu një qikë tëshë. O drejtor, o drejtor. O të bëj krushk, o pëlqas, në vend pëlqas. A drejtor, a drejtor. O të bëj krushk, o pëlqas. O pëlqas në vend pëlqas. Kema. Kusht të dhame, kusht të dhame. Ku ta thita unë më? Po që të flakë? Po ku ta thitë unë më? Po që më filo me parë? Jo, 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 nuk e pëjtë, jo, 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 A drejtor, a drejtor. Fantastike, fantastike. Po duket, shiko, Evis, duket që ka një tjetër lloj komunikimi midis Roland Trembickës dhe Violeta Manushit. Po. Jo se nuk ka komunikim me aktorët e tjerë, kjo nuk diskutohet. Po ata të dy se kan një kimi të jashtëzakonshme. Duhet kanë pasur një histori shumë të gjatë, kam përshtypjen. Po, sigurisht janë, nuk e njohur të ata ishin miq të hershëm me njëri tjetrin, e donin jashtëzakonisht shumë njëri tjetrin. Violeta ishte ishte spartane, jo vetëm në skenë, por edhe në jetën e saj përditshme. Duhet kishe guxim të madh që
të bëje humor me Violetën, duhet kishe guxim të madh që ta provokoje. Nuk binte kur pre provokimeve, kur pre provokimeve, të gjithë aktorët e tjerë mund të binin pre provokimeve të ti, ndërsa ai as nuk guxonte me Violetën, por dhe ajo, sepse ajo nuk ta lejonte. Ah, tha se provokonte në skenë. Jo, nuk guxonte, ta provokonte, të bënte batuta me të. Por kishin një njohje shumë të hershme me njëri tjetrin, ata në shtëpitë e tyre në Korçë, kanë qënë, le të themi, dy rrugica pas njëri tjetrit. Violeta ishte pak më e madhe se sa Rolandin mosh, por kanë një njohje, le të themi, familjare të hershme. Po, gjyshrit e mi me Violetën edhe me njerëzit e saj. Dhe që kur e ndërtuan rolin, ata të dy ndërtuan prototipat e rrugicave të tyre. Ndaj dhe është vjen ajo kimia që them unë që ndihet. Kjo, do me thënë, Violeta është kaq e dashur dhe kaq e një pasnjëshme me batutat dhe ajo jep kaq fort dorë sa mendoj që është një nga shtyllat më të fuqishme ku ai u mbështet dhe mbështet i rolit. Që patjetër Tetorita jeni Tereziti, po nuk diskutohet fare Tetorita. Megjithatë, jo vetëm me Violetën, edhe me Elida Janushin, marrëdhënia është fantastike, të jepte tipike idenë e marrëdhënies burr-grua në logjikën groteske. Dhe ajo marrëdhënie ka prodhuar edhe batuta të tilla. Ma tregojnë që ka të batutën mirë që duhet të shohën tani, ma tregojnë që. Hajde, hajde, së u këpute! Që qyrë që bërë njërë pazar dhe fryma po të mere të juruar. Që që jemi në të dyti se... Mirë, mirë. Shke marë kështu? Ja, ca vezë, po shiko. Gjusë pa t'ja thyrë më duke. Isho, isho, po kështu është kur s'bën pazar, se i ve patatet, mbi veste do thyën ato. Jo, me jo, ishi si të buta vetë, ishi si të buta vetë. Vata ju, vata. Si të buta vetë. Dhe këto janë batuta që kanë mbetur sot e kësaj dite, ne i përdorim sot e kësaj dite, se nuk ka rast, kur ndodh ndonjëherë në shtëpi që thyhet një kokër vezë, dhe i më është aty, dhe thotë, a, ishin si të buta vetë, që pa të shkutushme, dhe nuk ndodh vetëm shpinë time, jam i bindur për këtë. Tani, këto batuta, a ja këndonin lanë të rëbickës, kur dilte në rrugë në Tiranë, kur priste radhën për diku, këtë ju. Çdo lloj batute ishte, do me thënë, që në momenti që dilte nga shtëpia edhe deri sa kthehej, kush e shihte në rrugë dhe kush guxonte, atëre i përdornin këto lloj batutash. Si reagonte? Ndonjëherë dhe qeshte, ndonjëherë mërzitej, e kalonte, po sepse varej se ai ishte, kishte dhe ai ato moodin e vet. Jo gjithnjë ishte. Po si gjithne, nuk diskutoj. Ishte edhe pak natyrë serioze. Nuk diskutoj. Ata që e njohin mirë thonë që në jetën e përditshme nuk ishte njeriu as karagjoz, as që hajde tash do ulemi në tavolinë dhe unë do të bëj përqeshur. Nuk ishte ky. Ati i buronin batutat edhe në kulmin e seriozitetit. Edhe në atë kohë ishte periudha e tollonave. Dhe qëllonte ndonjëherë, ndonjëherë në të rrallë, siç i qëllonte edhe Jovan Bregu dhe personazhit, të bënte pazar. Dhe gjëja e parë me cilën përballe me batutën e poshtë. Përballe me batutën e shicit, se janë të buta vet. Mirë, po ndonjëherë edhe ti ke pritur radhën, ke këtallon edhe. Ti ke pritur radhën. Durove batutën e shicit. Marrësh pesë vesë të tmerrshme, që kush do t'i hajë më parë dhe të dalë me këtë batutë. Po, po. Edhe si, kështu është kur bën gjëra të suksesshme në jetë, nuk e çabë. Po më në fund, pastaj vjen një moment që në pjesë vjen shoku Perikli në shtëpi, vjen për urim për shtëpinë e re. Shoku Perikli. Dhe në gjithë të mesele, kemi shkëputur pjesën, po sidomos një batut, dhe për të do e pyë servisin. Po më tregojnë që këmë mesele njerë, kur vjen Shoku Perikli me Rikluta. More, me të vërtet nuk dini gja, po bëni se kur s'dini. Po jo, me për kokën e Fredit nuk dim gja neve. S'dim gja, moj motër, si është puna. Mos ka ndodur gjë nga ndërmarja, në i gja ndaj më ramanë. Nga ndërmarja që do gjenë regullë është, po. Shkurt mua beti... Urdhro. Shkurt mua beti... Djali juaj... Po? Dashuron vajzën tonë. Që më tonë? Më fa
Ani. Qupa jo me djetë, nësë kemi qupë. Tani e vis. Kur tha, jo va mbregu. Qupë, nësë kemi qupë, që do një qupë. Djali juaj me qupën tonë. Ti u mërzite? Sigurisht, ajo vetëm unë, nuk kam dhe një motër më të madhe. U mërzite ajo? Ishte një qupa njetën e Tiranës, sigurisht që mërzitesh. Po pse u mërzite ty, e kështë shkruar skenaristi e në pjesë këtu, këtë gjënë. Pse u mërzite ty? Si ishte? Nuk është kjo me rënda. Me rënda është kur dilja në rrugë dhe thoshin, kjo është vajza Jovan Bregut. E mirë, në fillim të pëlqen. Sepse dhe në atë mosh, unë isha adoleshente, ndonjëherë se si të dukej vetja. Del nga turma, normale, po. Me kalimin e viteve, le të themi 25 vjeç, 30 vjeç, apo në moshën që jam unë sot. Të mbetet ajo. Kur të prezantoj, shikoj se kjo është vajza. Çupa e Jovan Bregut. Po nuk të thën, po çupa i s'kishte çupë, ka thën vetë Jovan Bregut. Kjo është akoma. Ha tani. Je bën çesharake. Kjo është ajo që e bën çesharake. Çka? Jovan Nuçi Bregu. Se një pjesë shumë e madhe njerëz më thonë, "E di batut dhe unë gjithmonë i pyet si quhet baba Jovan Bregut." E te Nuçi Ngelin. Është personazh shumë kompleks. Po një nga momentet në base më të lumtura që sjell personazhi te shikuesi në shtëpi, nuk e di për spektatorin në sallë, në 86-ën ishte viti që unë lindja, nuk isha shumë kohë të shkoja në teatr në atë periudhë. Një nga momentet që sjell më shumë lumturi është ky moment që kemi shkputur tani. Mirë, të lutem, atë moment. Keqe mamaja, shumë e mirë shkoa, po hajdeni. Mami. Po me dojë së prejtjetër. Hajde, hajde. Jo, ne kemi prerë bileta për në kinema, po tham tyra emroj, mos bëjë një mera. Sinema, më që sinema, më. Po ju si në metro, më. Deri ta shikoni të shkojnë kinema atje. Hajde mërtu se keni 100 punë. Duhem të shkë bësh atë pazarin. Shkoni të qërëma. Duhem të shkë qërëka te, amareta te, liqena te, rakite. Po pse unë me krushko do t'i pikë të punë? Po të se unë e krysh këtë bimë të punë, është e qërka dhe gjë, është fantastikë. Unë nuk e di mënyrën, energjinë edhe gjitha të qeshura dhe gjitha të ndjesia e mirëqënjes që kishte publiku. A i nuk mbante të qëndrim dhe personajit. A i ishte kaq i vërtet dhe besonte që ati i takonte... Jo, i takonte magazina. Prandaj ishte aktori që ishte. Po, dhe ishte kaq i vërtet në atë që donte dhe në fund fare i theu dhe gjithë atë krenari drejtorit dhe më në fund u çlirua dha, po pse tani të dyta do të bëjmë këto punë? Pse unë krysh po bëjmë, po bëjmë krysh, ne bëjmë një shtëpi fantastike. Për ju që nuk e dini, Jovan Bregu e mori magazinën në fund. E mbajti dhe mbas viteve 90. Është një pjesë që është shkruar, base keni humbur, titullohet Po vjen ai. Kërkojeni shiheni. Kaq po them për momentin. Pastaj mbase do të cekem në moment tjetër kur të ketë mundësi që të vinë në studio edhe Ilir Bezhani që ka shkruar. Pyetja që kam në fund e vizë është le të themi në 3 apo në 5 rolet më të mira të Roland Trebickës. Kur nditet Jovan Bregu dhe padaj që në 76? Vënd parë, më sigurisht, vënd parë. Vënd parë, pa tjetër. Nuk është vënd parë. Nuk është vënd parë. Ja. Kur e ditët? Është vëndi i parë që i dha famën, por mund të themi i katërti. I katërti? Po. Jovan Bregu? Po. Kush i treti? I treti është Spirakja. I dyti? Serendriu. I pari? Nikolaj Qirganxhi. I pe... Pas Lambertit. I pesti? Jo, mese, nuk do të përgjith për gjitha. Ishte me ne, Evis Trebicka! Vajza Roland Trebickës, jo Jovan Bregut. Ashtu. E vi shumë faleminderit që gjithë kohën, gjithë me ne. Vitë të mbarë edhe njerë. Vitë të mbarë gëzuar dhe shumë faleminderit. Tu, faleminderit ty. Do shihemi koridoreve të institucionit. Kemi reklam tani, kthehemi pas pak me njëra regjisoret e Pallatit 176. Reklama. Thank you.
orkestra e kur xhiroi një film me kolonën zanore të Pallatit 176 kompozuar nga Ardi Xhebrea. Vit të mbarë dhe juve. Që jeni gjithmonë shumë të mirë dhe shumë të talentuar dhe i rrisni bukurinë këtij programi. Faleminderit, do kthehemi prapë te orkestra. Po ndërkohë jemi sërish bashkë. Mbas reklamave, mbas kolonën zanore për Pallatin 176 që ju besua dy regjisorëve të rinj, por shumë premtues në atë kohë, që bën një punë të shkëlqyer. Ju besua Andon Qesarit dhe Alfred Bualotit. Dhe sot në kur xhiroi një film, një syresh, është me ne. Zonja e zotrinj, Alfred Bualoti! Mirë se erdhe, mirë mbrëma, vit të mbarë. Mirë se u gjetë. Faleminderit shumë që gjetë kohën që të vijë në studio. Faleminderit juve. Është shumë kënaqësi që e këtu mëna. Gjithashtu. Në nisje, zoti Bualoti, a pati kundërshti, si erdhi kjo pjesa, kjo pallati 176, si erdhi në dorën tuaj, si erdhi në Teatrin Kombëtar? Ka qenë kështu, ka qenë viti 73, mos ka bëhe, 73, 74, dhe në atë kohë zhvilloheshin olimpiada teatrore në teatr, të cilat ishin kryesisht të përbërë nga amatorë të teatrit. Ishte një hapësirë për t'i dhënë mundësi... Pra, për t'i dhënë mundësi talenteve të reja, apo vetë, si të themi, njerëzve, që të mereshin në kohën e lirë edhe me artin dhe kulturën, qartë, dhe konkretisht me teatrin. Dhe të gjithë të ndërmarrjet e mëdha, kishin trupën e tyre. Amatore. Amatore. Një nga cilat ishte kombinati drurit me stomame në Tiranë. Pra, kur flasim për ndërmarje, kishin me qindra dhe mira punëtorë. Qartë. Pra, ishin goxha. Dhe përzgjidhej një ekip, ata që ishin... Që kishin dëshirë dhe kishin talent. Për të punë, që mundet të zhvillonin, e ku thonë, diçka në skenë. Dhe sigurisht, regjizori gjithmonë ishte profesionist. Shkon dhe nga teatri, apo nga një sektor tjetër, po që ishte regjizor profesionist, për të punuar një pjesë. Dhe në këtë, si të themin, në këtë kombinat, kishte vajtur nga teatri Naum Shundi. Sot është akoma pa dalë në pension aktori i teatrit kombëtar. Naumi kishte vajtur, e kishte se ku e kishin gjetur këtë pjesë, e kishin gjetur, kishin kontaktuar me Adelinën, e kishin gjetur pjesën, dhe... E kishin vënë në skenë. Na tregoi Kosta Kamberi që pjesa kishte qenë punë diplome. Afërsisht. Kështu e kishin gjetur. Kështu ishte, po. Dhe Adelina kështu e kishte. Pra, duke qenë se Adelina bënte një kurs përsëritar dhe duhet të bënte diplomën për këtë punë, ishte një punë. Ajo shkruajti komedinë. Sigurisht kjo komedi që ne kemi parë tani, por me disa ndryshime, se nuk ishte ajo që... Titulli i parë. Që ne rrokëm që në fillim. Dhe u çfaq në teatr, në kuadër pra të, si të themi, të olimpiadës teatrore, dhe ne, unë edhe Andoni, masin këshim punuar diçka tjetër, vajtëm se të shikojmë edhe Naumin, që kështë bërë me një komedi, Naumi ishte aktori prirur, për komedinë në atë kohë. A dhe ju shkuat për të parë një kolegun tuaj. Për të parë këtë, edhe për të... është një komedie, ka shkruajtur dikush, për të parë edhe se dhe mundësit tona ishin të pakta, ne duhet të shkonim atje, të shikonim këtë, të shikonim këtu. Qartë. Në mënyrë që ne të përftonim, apo të gjymtonim të shka nga ku mund edhe të, si përdojmë, të menim, apo të mendonim se kjo mund të ishte nesër për skenë. Dhe ashtu ndodhi për ta. Ne po shikonim dhe sigurisht nuk bëri në i bujë komedia, po unë e Andoni rinim dhe se që në nga smonde pikërisht kjo letra anonime. Kjo mënyra se si ishte futur ajo në komedi dhe pamërsisht nga linjat e tjera të komedis, kjo në mbeti kështu dhe thamë, po mi më të marim njërë tekstin, sepse është tjetër gjë vështrimi në skenë, tjetër gjë mënyra si e kanë interpretuar aktorët amatorë. Kur e shikon tekstin, kur e ke tekstin përpara, se s'mundet ti që ti përftosh të gjithat të gjithë tekstin duke e parë çfarë kanë. Kjo është gjithë historia. Dhe e morën tekstin dhe pa një pa dy kontaktuam edhe me Rushdi Pulahën. Sepse na lindën ca
idera kështu deri diku për të rregulluar tekstin. Sidomos linja e Violeta Manushit apo e atij personazhi të famshëm që krijoi Violeta e Ritës ishte në fillimet në komedinë e shkruar nga Dina Balashi me një sëmundje. Me një sëmundje tuberkulare. Pra ke një sëmundje tuberkulozi dhe për këtë ajo nuk duhet të afroheshe me të tjerët sepse ngjitet sëmundja në kështu. Ca gjëra të cilat për nga pikpamja humane, njerëzore dhe sikur të ishin të vërteta, pra, sidomos në rrafshin komik, kjo nuk do të shkonte, nuk do të ishte ajo adekuatja. Qartë. Dhe ishte gjithë ajo linja, ishte linja, si të themi, e rëndësishme kjo. Atëherë me Rushdiun, i tham që kështu kështu si mund të ndrejkim, qarë mund të bëjmë i gjithë. Dhe Rushdiu tha po, do të shofë. Mund të ndërhyjë, do më thëmë. Do të shofë, sigurisht me lejen e Adelinës. Pa tjetër. Nuk do punonim kështu pa biseduar me Adelinën. Adelina ashtu modeste, ashtu fisnike, si qishte. Në tha shikojni vetë, më thoshe Fredi, bëni qatë të doni, vetëm kënaqësi e madhe që të vijet në skenë. Sigurisht, akoma si që vendosur për të vënë. A do vijet? Do të ndreqej dhe pastaj ne do të punonim me veprën. Dhe Rushdiu erdi, entuziast, mas pak ditësh, mas e ne takoheshim, po i nuk i tregon të gjitha. Dhe tham duke se e gjera. Chelsea. Po. Dhe bëri një grua që ha burrat. Dhe më dhe në aspak, këtu nga pikpamje figurative, se nuk është ase udhës të themi kështu që ha burrat, apo është nga pikpamje figurative, para ju ishte nuk linde dy gur bashk për ti dalë ajo e vetja në mënyrë që të realizohen dhe planet e vetë. Dhe kështu që u sajua që kështë bërë dhe një, kështë qënë dhe jere e bashkuar, apo e martuar, dhe pasaj si kështë ndarë. Po, ishte fejure, lambas një muja i. Do më dhe në u bëndë sa gjërat, sa truket, sa natyre që mori jetë, mori rruga, jo, dhe mirë po kjo në ndimoj shumë. Në ndimoj shumë, sepse... Do më thënë, Chelsea i gjithë suksesit në fillim fare ishte tetorita? Jo, nuk ishte të torita. Chelsea komedis ishte letra anonime. Dako, këtë po. Ajo ishte që ishte komedia. Këtë ma the. Ishte komedia vetë. Por linja e Ritës u regulua kretësisht. Po pse e ndrua titullin pastaj? Palati 176, jo një letra anonime shkoj të bashkë me stajnë. Bashkë me Adelinën e bëmë këtë punë. Kishit parë në një palat? Po jo, nuk kishim parë si palat, po thamë qiko. Për deri sa janë të dy në një palat. Për deri sa janë një katë si, për një katë poshtë. Atere të rëgëm gjare dhe këti palati. Atere të bëjmë një kështu që ta kemi të përbashkë. Dhe Adelina dhe dakord, dhe Adelina më duke të gjeti tilën. Dhe erdi tha, prejdi ta quajmë palati 176, po qëshky numër kështu? Po një numër tha, sot mos ta kemi 176. Po shumë mirë, thash, palati 176, edhe më rëjë porë. Êshtë më bukur se 17 fraksion 6. Po pra. Nuk dhe shqiptoj e do. Ishte me plot, ishte me kështu, ishte. Kështu që afërsisht, edhe ne e dorëzuam, pa të shime e dorëzuam veprën, Morem Shtylla ka qenë drejtori i Teatrit Kombëtar në atë kohë, a i sot është në Shtetet Bashkuara, nuk është nuk tu. Entuziast, e lexuan me njëherë, entuziast deritikua, se së mu të themi që ishte një vepër e cila... Po, si të qofte, një autorit pagjohër... Akoma Asiri nuk mund të thoshte se qëfar do të bëthe me komedinë, absolutisht. Edhe pasaj filluam të, si me thënë, të mendojmë, e aprovua këshillë artistik, të mendojmë se kush do jetë stafi. Aktorët? Ja, aktorët klasim. Sigurisht punonim shumë, punonim me Andonin në mënyrë para prage. Andonin së shmë, dhe është fatkeqësi kjo që së shmë, po kështu e ka jeta. Ne punonim shumë, njëri me tjetërin. Dhe e paraqitëm stafin. Aktorët, sigurisht, bisedonim edhe me ta, se ne... Patë diskutime, dakor, Lantre Bickën, për kush do bëjë dublantin, supozojmë, apo pse duhet tjetë... Pastaj shiko, disa gjëra në teatr ishin kështu të përcaktuara. Do më dhënë, ne kishim, si me thënë, kishim atë të drejtën, apo prioritetin për t'i gjetur grupin e parë. Qartë. Pastaj dublantët... Jo, përcaktonin. Edhe e përcaktonin, edhe neve thoshim e ndimin tonë, po edhe përcaktonin të tjerët. Pra, jo vetëm për
tu gjetur kola në punë. Nuk ishte fjala vetëm për këtë. Por ishte fjala edhe për planet që kishte në atë kohë teatrit, sepse një grup do ishte në shfaqje, grupi tjetër mund të shkonte në turne. Me të njëjtën pjesë. Me të njëjtën pjesë. Kështu që duhet të kishim gjithmonë, apo ndodhte dikujt i ndodhte diçka. Se njerëz ishin. Nuk mund të presim shfaqjen. Do futesh dublandit të bënte punën e vet. Pra, një dikujt i ndodhi. Një dikujt i nga kasti, nga aktorët e Pallatit Qershë 86 ndodhi diçka. Dhe ma tregoi pak më herët pata kënaqësinë ta merr intervistë. Dici të drejë lutë materialin, bisedën që bëra me Raimonda Bulkun dhe zbuloni dublant cilin rol kishte Raimonda, ku se dublant e si? Shumë interesante. Djekim Raimondën. Si shpo të thoa, jam në një pjesë tjetër të studios në intervjist në një bisedë që bëra pak më herët nga që pëndi që të tani, me Raimonda Bulkun për Pallatin 176. Mirë mbrëma. Mirë mbrëma. Faleminderit që gjete kohën dhe erdhe, gëzuar vitin e ri, vit të mbarë. Gëzuar, faleminderit. Edhe shpresojmë të gjithë ne, jo vetëm mund të shohim në sa më shumë prodhime kinematografike, teatrore dhe artistike në përgjithësinë në Shqipëri. Pyetja që kanë njerëzit në shtëpi. Po Raimonda Bulku me Pallatin 176. Çfarë ka? Cilin rol ka luajtur? Pikë pyetje. Irenën. Irenën. Mund të kem luajtur 150, 200 shfaqje. Po. Nga 600. Nga 600 gjysmat, atëre 300 ose 400, se kemi qenë me dublant. Po. Dhe ne nuk të kemi parë ne publiku në shtëpi, në rolin e Irenës, në atë regjistrim që është bërë, që është transmituar në radio televizionin publik. Dhe më tej pastaj që në internet bën namin. Se ndodhi? Ka qenë roli i parë im, basi u emërova në teatër aktore. Isha mësuar të luaja film, kisha luajtur shumë filma. Po. Po shumë. Deri nusja shtetë rrethimi, deri emblemën tuaj të radio televizionit shqiptar të famshëm, që ishte një 2, 3, 4 seri sa u bë ajo. Zonjë nga qyteti, dimrin e fundit filmi pari mrekullueshëm. Do kisha luajtur Gunat mbi tela, kisha luajtur dhe një film tjetër tani. Duajmërin tënd. Mbarova shkollën, do të thonë vitin e fundit isha me duajmërin tënd dhe të paftuarit. Dhe pas të ftesë e teatrit kombëtar. Dhe shkoj, emërohem në teatr, me shumë kënaqësi, dhe roli i parë më bën komedi. Unë u shokova, u tmerova, brenda vetes time, se aty nuk piptia. Qartë. Ishte një mrekulli e jashtëzakonshme. Domethënë, ato kanë qenë shfaqje të lumtura, të gëzuara, o Zot. Domethënë, një përvoj, padyshim e jashtëzakonshme, sepse kishte Lan Trebickën, kishte Violeta Manushin, po isha partnere në skenë për herë të parë me aktor, me Pavlinën, po, me Ilir Bezhanin që kishte pjesë më të madhe në skenave. Ilir Bezhanin që kisha të mrekullueshmin mik të jashtëzakonshëm dhe aktor dhe dramaturg të mrekullueshëm shumë, se kam luajtur dhe më vonë në komeditë e Ilirit, brillant. Anastas Kristoforin, nuk di, Lida Janushin, domethënë çfarë të thoja. Dhe ne në final kemi parë me Merita Zotën. Dhe përgjithsisht ishte një rregull, si ato rregullat e pashkruar, që grupi i parë xhironte. Xhironte. Po, dhe grupi i dytë regjistronte pastaj për radio. Dakor. E kemi në regjistrimin audio në fonotekën e Radio Tiranës. Kam qelluar në grup të parë gjithmonë. Në grup të parë. Mbasi kisha marrë kënaqësi të jashtëzakonshme nga shfaqje. Nuk e di, dukem qenë edhe duke xhiruar në një gjë tjetër, në një film. Dhe i them regjisorëve, është lodhur partnerja ime ka bërë shfaqjet turnet jashtë Tiranës, brenda Tiranës dhe fshatrat i mbuloja vetë. Ndërsa jashtë pastaj ishte zonja Zotë. Jo, sepse këtë prandaj dubloheshin, nëse kishe film, domethënë ishte duhet ishte kontingjent të shumë i kinostudios. Domethënë ishte kontingjent për të punuar teatri edhe kur aktorët kishin dhe një film. Për të mos mbetur puna. Kjo është pa për smundje do veja aty edhe. Dhe, nuk po, kishte. Po se ke edhe një moment kështu me nuk kishte me shqetësim fizik, po. Po i the regjisorëve. Dhe të them të drejtën, puna e parë komedi u trëmba pak brenda vetes time dhe them mbas është më mirë të mos ta bëj unë edhe ta bëj kolegja ime. Regjisorët thanë, "Monda si të duash, një si të duash dhe unë, okay." Këtë e dëgjon dhe e merr vesh Ilir Bezhani, që kishim luajtur bashkë. Që ishte partneri jo direkt në skenë. Partneri im direkt në skenë.
Dhe kur unë ika, po largohesha, po dilja nga dera e oborit, se kishte disa hapa i oborin atko, ishte goxha i gjatë, ishte oborit atë. I teatrë komtarë, po. Dhe në hapat e fundit i lirim, thot, mund të ndalo pak. Da kapër. Të lutëm, tha mua, bërë një gabim, ngella unë, sepse duhet më kishe thonë mua, tha. Ne kemi luajtur bashkë, tha, është ndërtuar figura bashkë me ne të dytha dhe për të bërë këtë ndryshim, tha, duhet më pyesje mua, jo regjisorët. S'kam folur fare. Po ç'ti thoje, kishte të drejtë. S'kishte çertoja, kishte të drejtë. Dhe unë nuk mund të veja dot i thoja atyre u pendova unë tani se ju duhet ma kishit thënë këtë që më tha Iliri, po iku. Ishte bërë ajo punë. Iku ishte bërë ajo punë. Dhe vërtet u ndjeva keq. U ndjeva keq. Edhe për veten time u ndjeva keq, duhet as për Ilirin as për veten, duhet aktori asnjëherë, aktori rolin e ka të shenjtë. Po ja që ndodhi kjo tani. Ja që ndodhi dhe u bë dhe unë shumë vonë, shumë vonë. Kur shoh tani që do kisha një kujtim shumë të bukur me Landin, me Violetën, me Anastas Kristoforin, se po numroj tani ato që mungojnë edhe them që pse nuk bën dhurat me role. Do të thonë ishte lapsus nga mbase nga frika e teatrit, nuk e di, komedia në teatr. Ke edhe një episod të vogël shqetësimi fizik. Ajo i takon Landit pastaj. Të luajë në skenë me Land Trebicën ishte, o zoti madh, një mrekulli. Do të thënë, kishe fat që të shkoje në punë, të punoje, vërtet seriozisht, sepse ashtu, jo vetëm së të linde, por të rëmbende në atë pasionin dhe vrullin e ti, dhe a ishte një aktor që transmeton dhe shumë. Ishte një mrekullushëm si partner. Atë ditë më ndodhë një aksident duke vajtur në teatr. Nuk po të regoj... Për në shfaqe. Për në shfaqe, po. Për palatin 176. Dëmtoj një gjë, dorën, se nuk ja vlen historia tani, që unë u dëmtova pak dhe më ullë tensionin dhe më bjesit fikët. Më sjell një makinë televizionit që më gjenë në rrugë. Sigurisht ne do të shpëtonim, se kushti do të shpëton të shpëtonim radio televizionit. Që më thonë mund të qarkezi më panë të ullur në një këshu trotuar farmacie. Edhe i thash, më ka ndodhur një gjë, thash, rrugës, por jam, a të qojmë, thase, vjen mikrobuzi tani, ato do të gjironi ndiku, edhe të qojmë në ambulans, thash, në teatr, më fillon shfaqja. Teatr, a oke, shfaqja, i kuptonin ata, më solën në bor teatrit, me zi, në rekuizit, dhe në rekuizit më panë pak njerëz, ata që gjëndeshin aty, erdi një ambulancë, më bërë një injekcion për të më dhënë kështu, për të çuar tensionin 7, se kush e di sa ishte. Dhe por nuk po e merja veten. Megjithatë, çrën cika, kur erdhi ralla ime, më nxorën aty, më mbajtën për krau, pas kujtave dole aty. Ndërkohë që ishte Jan Trebicka nuk dinte gjë për këtë punë. S'kishte lidhje fare. Ana tjetër e skenës nuk mori vesh asnjë gjë. Dhe unë s'kisha asë një aktor aty, ishte rekuizit tjerja, ishte mund t'ishtë punëtor të tjerë, mund t'ishtë edhe në një regjizor, nuk ma e mundur, në kush ka qënë aty. Po, aktor, kolegët e mi qënë. Kisha skenën e zyrës, që unë isha Irena në zyrë dhe do vinte Landi për intrigën që bënte me qiftin, me Irenën dhe me inxinjerin nipin e vetë. Që ju lë... Shoku Aleksandër dhe... Shoku Aleksandër, lërë. Kërri i vetëm. Vani, vjen Vani famshëm. Dhe unë sa dalë në skenë duke unë bajtur, dy hapa, edhe ullë kogën dhe rinë tavolinë këshu me kokë ullur, s'kisha, këtëm, tensionë e imë të ishte 4-5, në të shikoja këshu qëllët kaltër, kodrina, ishte shumë bukur. Qëllët kaltër është mirë, problemës kur është qëllën jëshilë, aty ke... Kodrina ishte pak e shile, lërë, unë që këshu bi, apo lërë, si isha unë. Më të dalë është skenë. Ula kokën dhe, sigurisht që s'flisja do të s'ngrija do të kokën, fare, fare, fare. Dhe vjenë, Vani, hëmë e qupe të gjajtë, o, zot. Sa të dashurri, o, zot, unë, as kokën s'flisja do të, unë isha. Po, që pas ke këshu sot? Kësë e Landi bënde monologë. Po, që kemi qupe të gjajtë? Irat, tavolinës, rotu, qëve gjëqajt, qëve gjëqajt, i qëfare. Ma i këtë nërmën të thuash në i fjallë të sot apo jo, si e ke halin të sot. Se unë nuk po them gjë edhe që të qashti, do me them bërë si ku për qaja në kotë, i që regulon të tekstin. Dikush nga mbrapa ja bënin me shënja që monda nuk është mirë, po a e shifte, se nuk ja merte mëndja tani,
Dhe unë në një moment ngrë vetëm dorën dhe bëj vetëm kaq që mos u merr me më, po ka më lër. Po mirë, më tha, u pa puna ty sot. Ai po ti them unë, tha, se unë erdha që ti të më thoje ca fjalë, tha, dhe unë do të thoja ca fjalë, tha, po kshu është kjo, tha, unë po them të mia. Mirë po, e bënte monologun që spektatori dhe nuk e kuptonte. Mendonte se është pjesa e shkruar. Që mund të ishte pjesa e shkruar, ai thoshte të gjitha që ti e mërzitur se unë dhe të mërzita rallën e kaluar. Po tani i ka këto monolog. Dhe në fund fare thot, tani thot, unë i mbarova të tëra do iki, thot, po më duket se do ikësh edhe ti. S'po kuptonte. Për zhurmën e tyra skena. Se si ngre me tër forcat që ti e vetëm kur janë skenë që nuk e di çfarë tham. Si duket shikon ndonjë fytyrë të bardhë, nuk e di, edhe thot, oh, po ti ç'ke më çupë çaj, hajde, hajde, se po të nxjerrun nga zyra, po ti kaq shumë mërzite për Sandrin. Kaq shumë dashkë Sandrin, kaq shumë mërzite për Sandra, hajde, hajde se do e rregullojmë këtë punë. Dhe merrte më nxjerr nga skena. Edhe kështu u zgjidh. Do u zgjidh, po sigurisht s'mori vesh njerëj. I bëri vetë një monolog aty, fantastik, rastësi. Më nxori dhe hajtë të thosë se je mërzitur shumë ti se... Edhe doli ti e përvuajtur nga Sandri ti, ishe mërzitur shumë nga Sandri ti. Nga Sandri e mërzitur shumë unë. Kjo ishte Landi. Jashtë zakon. Landi i madhë, vërtet. Landi ishte Leo Ballaqesh edhe gjashtë. Me gjithë kontributin që keni dhënë ju për pjesën, me regjisorët, me aktorët, me skenaristët. Ashtu ishte në çdo shfaqje ishte... Pa diskutim. Ashtu ishte në çdo shfaqje. Po në rastin specifik, kur themi jo. Pëllaj që është 76, themi Evan Bregu. Dhe kur themi Evan Bregu, si vetë, i themi Roland Trebicka. Zonja Bulko, faleminderit shumë që gjithë e kohën të vishë në studio. Unë të presë sërish, po të presë nga Ana Andeje, tani të flasim për në një film. Faleminderit. Se për cilin e dini ju, për këtë do në ju. Vitë të mbarë edhe njerë. Faleminderit. Edhe do shihemi shumë shpejt. Në këthejmë në studio. Ishim me Raimonda Bulkun dhe këthejmë në studio me Zotin Bualoti. Buqeta aktorëve ishte e jashtëzakonshme. Aktorët që kishit po, në, sigurisht, në pjesë. Stavi ishte shumë i mirë. Në skenë pastaj në një moment, jo fare në fillim të veprës të shfaqjes, por në një moment diku ndaj nga mesi, del më në fund dhe familja e shokut Perikli. Më tregoni çik momentin miri me familjen e shokut Perikli, shoku drejtor. Të lutem, më trego. Që bërë? Që kanë gjarë? Nga hume gjithë ditën e ditës. Po vjen darkë edhe ty me zitë rëndërmën të vishë në shpi. Po më lëtë mëndja për ovdikja shkalova. Se si është puna, që kanë gjarë? Ua, që na gjeti, që na gjeti. Unë të thashë në mëgjesë, jam bledhi me shokët e ministrisë. Se sa unë, se sa unë. Ti që kështu, pëse e troni duka i shumë? Po. Ose e që sëmur? Sëmur. Vdekje, thoi më mirë, vdekje. Vdekje? Vdekje. O, që na gjeti, që na gjeti. Se sa unë. Po e se sa unë që në gjeti që në gjeti mërë e Perikli që... Kushtë di në falë? Që të flasë dhe ti? Nuk flasë do të. Nuk më nëzëgoja. Ja! Qa? Ja, qa? E shikon ti atë? Po e shofë. Po e diti se që është ajo, po jo? Po letërë, se mos është në i bomba, jo, po? Bomba? Ah, ku ta gjej bombën. Bomba të bie të merre të hetutje, po kësaj si i bëhet. Merre. Merre që e martë të lumit të bie dhe ti në bi merre. Jo se gjithë po ta flasin lartë e poshtë për të të bi. Kurse ti e ke mëndjen vetëm të puna. Ku ta ke mëndjen? Dancë ta ke mëndjen usim basteje? Po punë, të po ka vetëm punë. Nuk shikon flakën që në ka rëndë të brënda në shtëpi. Po prandaj dhe unë. Sa herë që në gjisë dhe zbres shkallët, dhe gjoj që qëqut e kom shqive mbra pa krave. Po, po që kanë të thosha me vetën time, që kanë me mua? Në dhe që kanë? Po që të më shkon të mëndja të kime bi, ku, ku? A, Elsa? Elsa, letëve pa qërë se që kam skandalozë është. I dashur shoku Perikli, qepe. I qepa. Va, vajzë suaj ishtë qepu një djallë, një vagabond, mashtru se gënjështar që s'ka spun, as zanat. Po, qepe dhe të shkretën qepe. E qepa. Të mere me këtë, hanë. I është qepur dhe se lë vajzën tuaj një minutë rehat. Dhe ka një familje kështu të them, sidomos i ati. I është që më trapazë dhe lavere gjitë që se ka shokë skandalose. Merë lepzoj e ti se duhet të bëjmë bashkë ne. Lutëm vazhdo solo. E po qepe dhe të shkretë. I qepa. Po ti s'po e qep, ti po e shqep. Po nuk më rjetë, po hëndë, ha. E keqja është se dhe vajza juaj ka filluar të apëlqeja të kopuk. Kësë, sa pranda ilaçi më i mirë në këto raste, është që ta fejoni vajzën me një djalë që t'jeti denjë për familjen tuaj. Mendoj si për vajzën time, pra ndaj ju shkrova këtë letër. Miku juaj që do të mirën.
Miku... Që na do të mirë neve. Që na do të mirë ne? Po. Po emër s'ka? Jo, nuk ka. Adres po s'ka? Nuk ka. E po çmik na qen nga ky atëre? Tani, për te faktit që pjesa që shfaqim që kur vjen letra anonime në shtëpi, që po Blira Mani, që nuk e qep. Në pikpamjen regjisoriale, si ishte puna me Pavlina Manin, me Anastas Kristofori, kur kishin këto skenat më vete, them, jo kur ishin të gjithë në ansambl? Ta që sigurisht që në atë periudhë kishte aktor që ishin top, imbrez, për para Manit, për para, si të themi, Cacit, për para këtyri. Se fatijon ka qenë që ne kemi punuar me po thuaj se me gjithë brezat aktorve. Ashtu si në rol në regjizorit, ashtu si në rol në aktorit. Po flasë personalisht, sigurisht bashkë me Andonin. Dhe Andoni ishte një brez për para meje. Dhe vinte ky brez që ishte me role shumë të mira, me premisa shumë të mira, si që ishte Pavlina, Caci, nga në tjetra Met Pasha, ca aktor të tjerë, Agim Qiriaci, e tjerë, e tjerë. Pra, po themi që ne kishim fatin që të punonim me këta. Dhe ne i përzjodhëm këta jo rasisht, i përzjodhëm për nga vlerat që kishim, për nga mënyra se si ata. Por çfarë ndodhi? Ndodhi ajo që për një moment aktorit duket sikur ka përpara një regjisor të ri edhe ka një lloj paragjykimi se si do të shkojë vepra, aq më tepër në rrafshin komik, në rrafshin e komedisë. Por puna jonë e palodhshme me Andonin, përgatitja tonë përpara, se sa ne të përballeshim me stafin, ishte shumë e madhe. Ne ishim rrinim vonë shumë, rrinim që të përgatisnim pjesën. Përgatisnim bashkë, me dinë se çfarë do të ndodhi, që të ishim këtu, domethënë mos kishim. Ti kishit gjithë detajet. Përkundrazit. Dhe kjo e bëri që u imponua shumë mirë tek artistët e mirë të stafit ton. Pra të që thoni ju tek Pavlina, apo tek Caci, apo tek dikush tjetër, dhe ata kishin kënaqësi të punonin. Dhe u gjetë gjuha me njëherë. Një atmosferë e shumë e këndshme. Jashtë zakonisht, pra kemi pasur një, si të themi, një bashkëpunimi, një laborator brënda teatrit të mrekullueshëm. Dhe ndofta, ajo ishte dhe qelësi i suksesit që faqe. Të palatit që ishte. Të palatit. Tuk patëm në një kështu për kundrazi, patëm propozime, jo vetëm nga ne që i thoshim se qarë duhet bërim, por edhe nga vetë aktorët, me në krye Roland Trebiske, në kudo që binte improvizime nga më të mërkullushpet, nga më të çuditshme nga njerë, edhe u mbajtën ato që shikonim ne. Ato që ishin më të mirë. Sigurisht edhe në improvizim tjetër. Një personazh tjetër që ka një evolim, ka një zhvillim, në shfaqje është Elca. Në rastin, në atë që kemi parë ne të paktën në televizor, të aty kemi pasur mundësi ta ndjekim, është Eva Alikaj. Pëso një zhvillim të fort karakterial, se deri në atë pikë, nuk ishte, deri në këtë pikë që do shohim tani, nuk ishte ngritur zërin do njerë jashtë shtëpis të themi. Kështë pasur një diskutim me të dëmën me tatin, po vjen momenti pastaj që desh lëdhe njerëzit pa fejuar. Më të rego që këtë momentin e njerëzit pa fejuar, miri të lëdhe. Edhe këthejmë pastaj. Falni deshat bisedoj pak me shokun Sander, krye inxinjerin. Më thanë që e ka zyrën këtu. Urdhëro më shoqë këtu e ka. Jo tek është. Urdhoni më shoqë, po më falni, kush jeni ju se nuk i njoh. Oh! Vërtetë? Sigur ti ishte ta mama shumë nuk do të detyrohesha të vija unë deri këtu në zyrën tuaj. Falem shoqje, po për mua është herë e parë që po e shoh. Ju lutem shumë sqaroni mirë se siç e shikoni unë nuk jam dhe vetëm. Aq më keq, atëherë nëse vazhdoni akoma lojën tuaj. Më shoqje, mos keni ngatërruar një adresë, ëh? Patjetër se nuk është nga ata shoku Aleksander, nuk ju një fare ky ti shoqje. Ti je një bindur më shoqje, se ky njeriu këtu jo vetëm që më jep mirë, po ky më ka studiuare, më ka vëzhguare. Nëse shoku Aleksandru ka ardhur bisedoj vetëm për vetëm me ju. Besoj se kjo do t'ju interesoj më shumë. Nuk më intereson as pak, flas vetëm për vetëm me juve. Mora nga shoqja.
Tani, keni çkeni, thani këtu në shesht bura. Fot më ndiqni këmba këmbës dhe të bini në dashurim e mua. Hold! Të ndërhyri të prindrë të mi për të fejuar me mua, të gjitha të ju interesonjë? Hold! Moj shoqe, ti më duket po fletë për qartë. U flasun për qartë, jo, po ju ndroni juve gjërat për qartë. Pas keni kërkuar dhe dorën time ju. Më ndani edhe vetën si njeri me kulturë, si krye inxhinier. Mërë juve jeni një anadollak jeni. Qikot, lutem shumë, baj gojnë, më të fem. Po nuk është e vërtet, më nuk është e vërtet, i përdoj. Më shumë, qëfar kujtuat ju? Se me që jeni një krye inxhinier dhe do t'ja prishin mendjen lehtë një studente, ja? A më mjaft, mbyll e gojnë, tani, për kjo është kulmi, për kulmi, është ama kulmi. Kjo është kulmi, dhe aku po ja them. Jeni duke shkatruar lumturinë e një njeriu tjetër. Që ndoshta më mos ta ketë pozitën tuaj, por ama që qëndron shumë lart se sa ju. Ah, tu jeri në fund të durimit, bra. Dëgjoj më shoqë. Po çanti, po çaj plas, bra. Irena, mos çaj, Irena. Irena. Nuk jam nga ato që prish lumturinë të tjerëve. Unë vazhdo pik. Irena. Sa për dijeni, kjo është vajza cilën unë e kam studiuar, e kam ndjekur, edhe e kam dashuruar. Ja thash pësur që mund. Ma do me thunë ju të dy, jeni të fejuara? Po, me shoqe, po! Po juve nuk më njeni mua? Ja, me shoqe, ja! Në tim s'keni biseduar ju për një punë fejese? As më pojnë duhe që njo, as duhe të njo fare. Po më falë, ja? Është me të vërtet një nga tres. Më vjen dhe mua shumë dorë se deshjulash dhe juve pa fejuar. Deshjula pa fejuar dhe bërtiti dhe evoloj. A, kam i pyetje, i dashur zoti Bolodi. Do thuash ti tjerë ditë ke gjithmonë pyetje, ç'a të bëjmë? Jo, po. Efekti batutave, çfarë duash? Parandija e efektit batutave? Pra, e kishit një radar, një ide që kjo është, kjo do bëj namin se do të qeshim, duhet bësh çik pauzë që mos të mbulosh veten në fushën tonë, si më thën, në krimtarinë teatrore. Qoftë edhe në muzikore apo qoftë edhe në zhandër tjetër, nuk mund të parashikohet asnjëherë se çfarë do të ndodhi mirëfilli me veprën tënde në fund. Asnjëherë, është e pamundur. Bile, ti mendon më shumë të mos suksesit aq sa do ti, se sa të suksesit. Mendon të keqen. Sepse mendon atë gjithmonë, nuk ka se si. Ti mendon që ke bërë një gjë të mirë, po se sa është ajo, se çfarë niveli ka ajo, se ku do vejë ajo, ti nuk mundesh dot kur ta bësh këtë. Ta përshin një tjilë, se atë e vendos të tërkush pasaj. Se kush është vepra jote. Dhe kjo ndodhe dhe me palatin. Ne nuk kishim në një kështu iluzion që palati do të kalon të gjdo... Do bënd të mbi 600 shfaqe dhe do bëj thakma. Po s'kishim se kishim. Vedëm se, në provë generale ka qenë, në studio, në tavolinë, se, dhe, si për themi, praktika e punës në teatr ishte që bësh një provë generale në tavolinë, ku vinte edhe këshilli artistik për të parë veprën, dhe pastaj fillon televizja. Mizanscena, gjithemine, do me dhënë vënja në skenë. Si me dhënë, fillon televizja në një fazë tjetër të punës. Dhe u bë kjo prova në tavolinë, qeshën shumë, qeshën pak, qeshën u ishte mbushur sala, sepse kur them kështu ishte fjala për artistë shumë mirë që kishim në grupit. Flasim për Rolandi, për grupi i parë ishte në atë provë tavoline. Dhe më kujtohet folën dikush kështu, dikush ashtu, komedi e mirë, me premisa, me këtu, me ashtu, por njëri e tha këtë fjalë. Shkëlqim Basha, që sot është në Itali, po ta keni parë në televizion, a i ka luajtur Arturuin, është regjistruar Arturuia e ti, nuk pati fatin Kati Roshit ta regjistronte, e regjistroj Shkëlqim Basha,
Dhe Shkëlqim Basha u ngrit në atë provë dhe tha, unë vetëm kaq po ju them. Mbajni mend që kjo komedi do të thyë dyert e teatrit kombëtar. Bravo. Pascal Gjetu. Shpreha e tij ka qenë kjo. Te Pascal Gjetu. Nuk e shiko, Dorot Rokacin dhe mua më pëlqen shumë, po nuk është se Dorot Rokitem në atë kohë fare. Ne na dukesh e çik si një lloj paradoksi kështu, edhe vetë kolegët e më tha ky tash ti po mirë si e tha, po prit se ka akoma një fazë tjetër për tu, prit si do shkojë ti kështu, ai me bindje të plotë. Ti kishte nuhatur dhe nuk di se çka kishte bërë ai në vetvete, por ai këtë frazë tha dhe ajo u shfaq dhe ndodhi ajo që ndodhi. Po pastaj mbasi u shfaqja e takuat, zotin Shkëlqimi thoshte atë thash. Jo, ai shiko, Çimi ishte nga ata që fliste shumë pak. Rrinte shumë pak në teatr. Rrinte me pak njerëz ose me hiç. Qartë. Dhe i thoshte frazat dhe nuk e shifshe më në teatr. Pra, Çimi e tha dhe kur na takonte vetëm kisha dëgjuar që thoshte ju kam thënë. Ja u kam thënë edhe nuk ju them më. Kaq. Kaq, kaq. A ka pasur ndonjë rast në aty nga kabina e regjist, themi, ku ke ndjekur shfaqen, apo që shfaqja bëhej, që muzika dhe drita dhe platforma që rrotulloi, që ti prisje një batut, regjisori, ti regjisori Anton Qezari, pra në këtë kontekst, prisje një batut që e dije që do shkaktonte reagim të madh dhe reagimi nuk vinte. Të kujtohet? Por më da pak më erë me vitë bitë vezët që ishin si të buta vetë. Pasur, shiko, këto janë, si të themi, frazat e Rolandit. Po, pa tjetë. Këto janë gjitha shtesat e Rolandit, të cilat ne i thoshim do t'imbash, sepse reagimi ishte i tillë, edhe do t'imbash, pa tjetër që do t'imbash. Dhe në një gjithë jetë improvizuar. Pra, gjatë veprës, artisti i cili është njësuar me rolin, është bërë njësh me gjithçka që ka ndodhur në komedi, në rastin konkret, apo në vepër në raste të tjera, ndodhin, si themi, përshtatje të tilla që në një moment, atëherë kur ti e pret për të qeshur, nuk qeshet. Për një arsye, për një tjetër. Sepse, arti jonë është i drejtë për drejtë, nuk është në pelikyl, nuk është në perde i fiksuar. Aty me njerë. Pra, është i drejtë për drejtë. Pra, si që je një natë, nuk mund është thjesht në atë tjetër. Nuk flasë për të përgjithshmen, nuk flasë për figurën, për rolin në tërsinë e vetë. Por, në fraza, në rrethana caktuara, sigurisht që mund të ndryshojnë gjëra. Për shtatja jote me të, është qelësi i suksesit. Pra ka pasur, ta që unë nuk mundem të kujtoj. Nëse kujtoj, thoja, do shta pretendoj unë shumë. Po që ka pasur, kjo është shumë e vërtet, kjo që thoni ju. Atë që ti e pret, nuk reagon ashtu si duhet. Dhe me një frazë tjetër, apo me një moment tjetër, që nuk e prisje, spektatori dorë të roket. Ama këtë duhet them, që spektatori në teatr në Pallatin e 176, nuk reshte, pa flasë për kohën, se sot nuk e di a qeshin, nuk reshte shiqeshuri edhe Dorot Rokitori. Ja, të regojmë Dorot Rokitin. Nuk reshte. Edhe në studive, kur gjiroj një film, nuk reshte shiqeshuri edhe Dorot Rokitori. Se edhe në streami në televizion, në Mevlani, që u bë. U bë një streami, u bë në salë të teatrit, dhe u bë drejt për së drejti, duke u qfajur shfajja. Trenet, drejt për së drejti. Dhe unë shikoja reagimet që ata nuk reshtin, se... Dhe rejstrimin ashtu u bë. Dhe ndofta dhe nga rejstrimi që u bë drejt për së drejt, ka një plus komedia, se u bë drejt për së drejt nga çfaqja. Pra nuk u bë enkac për të luajtur për para të kamerave. Këtë, që sa po më thatë, Zoti Bualjoti, besoj do më thotë tani edhe me Vlan Shana, i regjizori televiziv, aji që ka regjistruar për Radio Televizion Shqiptar, Olaj 176, unë patë e krejnësit dhe intervistoj edhe atë, ndiqeni, kemi reklama pastaj, edhe kthehemi në studio me pjesën e fundit të Kur Gjiroj Një Film, episodi special i 2 janarit. Për vitin e ri 2024. Reklama pas intervistës. Nuk më mungonte në studion e Kur Gjiroj Një Film, regjisori televiziv, edhe pse ai është kineast, shumë i jor, i Pallatit 176, Zoti me Vlan Shanaj, me mbrëma gëzuar vitin e ri, vit të mbarë. Përshëndetje, faleminderit. Faleminderit shumë gjithë kohën. Zor ju edhe të gjithë atyre që po na ndjekin. Po na ndjekin shumë nga shtëpi, se gjithmonë logo e Radio Televizionit Publik bën shumë njerëz bashkë. Faleminderit gjithë kohën. Për të folur për këtë shfaqje kaq
interesant dhe kaq bukur dhe me kaq shumë batuta që të gjithë i mbajnë mend fuqizë të gjitha nga e para te e fundit. Vërtet ju përgëzoj se është një vepër që ka një komunikim masiv të jashtëzakonshëm, sidomos me karrasisë me bashkëdhëtarët nëpër kur shkojmë jashtë. Kudo ku janë shqiptarët. Po, kudo dhe vetëm me këtë vepër janë shumë të inamuruar. Ka humor, ka është një komedi sociale, por që ngjiti shumë, sidomos në kohën kur është kur është vetë 86. Kur është vetë në skenë dhe kur u transmetua në televizion. Nëse më lejon të tregoj pak historinë. Për këtë jemi këtu. Televizioni kishte rubrikën e vet, teatrin e ekran. Në një ditë në javë, dhe sigurisht brenda kësaj logjike i erdhi radha edhe pallatit 176. Shkoj dhe e shikoj. Ishte mbreslanse, thjeshtësia dhe komunikimi ose reagimi i publikut. I magjishëm ishte Landi Trebicka. I çuditshëm. E pash natën e parë edhe sigurisht që të gjithë njerëzit se në radhë parë i konsumatori, publik nuk vetëm si profesionist. Më lindë të shira ta shikoj të nesërmen. E pash të nesërmen përsëri. Edhe një ditë tjetër. Edhe një ditë tjetër. Dhe ndava mendje që kjo vepër nuk duhet regjistruar në televizion siç ishte praktika jon. Praktikë që ti e di, shkojmë, punojmë me ndalesa, me sallën bosh, me vendosje gjoja, përdonim ne në backstage, se kisha bërë disa programe të vitit të riu dhe vendosim ne humor, siç përdoren tani për këto emisionet e humorit, këto televizionet. Po, qartë. Gjithmonë të dështuara, edhe sot të dështuara janë ato. Je dakord me mua? Jo, shumë pra dhe qesha. Nuk fusin këta në këto orën, 8-9, se që bëjnë kështu, Unë e pash që kjo vepër duhet të dilte në vlerat e veta. Nuk mundet ne të ngjishtim kështu maloma. Dhe mbasi e pash. Dhe vendose të xhiroje me publikun në sallë. Mbasi e pash 3 herë, më mora ekipin dhe thash, do vemi ta shikojmë. A me gjithë ekipin? Dhe vajta me ekipin, në fillim vajta vetë 3 herë. E ndava mende që vepra komunikon, sidomos duke ndjekur spontanitetin dhe improvizimet e Trebickës. Improvizonte, të lëviste. Thash, vepra vetëm kështu mund të sjell këtë aftësi, këtë komunikim, këtë madhështi. Ishte vepër e thjeshtë, po ishte e madhe, përsa i përket emocioneve shpirtërore. Vepër shumë e thjeshtë, nuk ishte asgjë të veçantë. Edhe nuk di po bëra një krahasim me karnavalet e Korçës, po në Korçë. Vepra më jetë gjatë që ka qenë. Deri atëherë. Deri atëherë. 300 faqe. Përsëri mund të jetë më klasike dhe më jetë gjata. Nuk po fus nga shumëzimi i pallatit. Po pallati vjen më shumë, komunikon më shumë o Roshi, sepse ishte me problemet e përditshme. E përditshmërisë. Problemet e përditshme. Qoftë edhe këto letrat anonime, për shumë, se ajo është gati si personazh aty. Ashtu ka qenë dhe titulli original i veprës. Po gati si personaj, po. Edhe ato bëm ato, se si i kryon dhe Landi ato, zonjeri e kishte hasur një Jovan Bregu, e di? E kishte, në jetë në të gjithë të bëje magazinjë. E kishte hasur dhe e kishte parë. Pra, kjo ishte vërtetësia. Po këtë vërtetësia dhe këtë aftësi komunikuse ose depërtuse, e soli, se po ta lezosh veprën, okej, ka humor, sigurisht është merita e Balashit, e Adelinës, po, merite jashtëzakonshme e vendjes në skenë. Mund të jetë ndoshta shumë merite edhe Qesarit ose Bualotit, që e gjetën Chelsea-n. Por në mënyrë modeste, edhe ne që vendosëm ishte hera e parë. Nuk kishte ndodhur që të merrnim direkt. Ne gjykuam që mund të ketë ndonjë papastërti në kompozim, nuk do të jetë e përsosur. Por me gjithatë ne do ta marrim nga skena. Se në këmbim merrit një energji nga publiku. Por e vërtetë është se nga skena ne nuk e morëm direkt atë natë. Ne xhiruam natën e parë. Ne xhiruam natën e dytë. Ne xhiruam natën e tretë. Kemi xhiruar pra, tre net. Dhe më mbrapa unë hyra në montazh. Montuar. Edhe siç e di ti, do të thonë bëm kryqëzimin, alternimin për të vjel më të mirën. Ekipi u mobilizua, bëm më të mirën e mundshme të teknologjisë që kishim. Se vështirësitë më të mëdha i ka zeri, se sa do të marrësh me xhiraf, po ka probleme në zona të caktuara. Por ne ja arritëm dhe kanë kaluar kaq vite, unë sigurisht mund të gjej në një mangësi, po them që ka qenë një gjë
e mirë, jo e guximshme, e mençur që e kemi marrë direkt në sala. Profesor Mevlani, një pyetje kam vetëm. Çfarë të ngeli një gjë në mendje kur po e xhiroje? Një batut, një moment, një kalim, një marrëdhënie personazhesh me njëri tjetrin, një gjë që dilte nga linja e zakonshme. Diçka që ty të mbeti në mendje dhe ah, kjo është e bukur. Nuk di. Lan di. Nuk di. Ishte i paparashikueshëm. Edhe gjithmonë në kru, në tension që për ta ndjekur ashtu si duhet që shkon nga fillimi në fund. Profesor Shane, faleminderit shumë që gjete kohën të vije. Në studion e kur xhiroj një film, duhet të vish prapë sepse kemi filma të tuat për të biseduar, pastaj edhe për të hyrë më në të thella. Jo, asgjë, kjo ishte kënaqësi. Po kënaqësia duhet të analizojmë pak më në detaje për filmat, të cilat unë kam pas fatin edhe në ekranin e televizionit, filma televiziv si Pluma Perandorit, po edhe në ekranin e madh si Lulet Kuqe, Lule Zeza. Pra mund të flasim për çfarë të duash. Do flasim ke, për të gjitha. Më ke të gatshëm me shumë dëshirë. Faleminderit shumë, vit të mbarë edhe ju. Faleminderit. Faleminderit djem të orkestrës, si jemi sërish në studio mbas rëkame, mbas sërish kolonë zanore të padajt 176. Jam me Zotin Bojloti, jemi rreth fundit programit. Për para se shkojte pjesa e radhës që kam përgatitur për ju, Zotin Bojloti, duhet të pyes, si i kishit marrëdhënet me kolonë zanore në atë kohë? E kishit, si u bë, e kërkuat, e porositët, ju erdi, biseduat me Zotin Gjebrea? Po, kjo është, unë zakonisht, unë merresha me këtë pjesë më shumë se sa ndonim, me kisha domthonë e kisha atë ekskluzivitetin për t'u marrë. Dhe sigurisht që kontaktova me Arditin, që nuk është Arditi sot, më kupton, Arditi ishte qartë. Djalosh. Se ka për mua, ka për Gjebre. Djalosh i ri i fare, sapo kishte filluar krimtaria e tij e këndshme kështu, edhe u takuam në akademi. Arditi them kështu, kemi një vepër si e mendon. Po thot, qarë është këshu, është komedie, është e natyre këshu, dhe mirë është të kemi një muzikë këshu, të, si më thonë, enkat për komedien. Po mirë ta talizojmë, të bisedojmë, edhe unë po e shofë me atë cyë këshu. Ullëm një moment tjetër, e kështë lexuar, e kështë pëlqyer. Më tha kur kini në gjë për të bërë këshu, në i provë në gjë. Që ta shifte. Ta shifte dhe këshu, edhe e pa. Në atë kohë pëllon dhe ishë Palati Pionerve. Sot, Kinema Millennium, Vila i Zogut. Atje, Arditi kishte një piano, atje punon të këshu jashtë akademisë, etjera. Edhe shkova atje, mbas bisedës që këshim bërë, mbas që
si do ishte motivi, qa do kishim i motive, e, si do shtjeloj, e tjera, e tjera. A je mendoj këtë punë në ato ditë, se nuk e zjati shumë, si të themi, nuk ish periudhë shumë e gjatë, edhe më tha mund dëgjoje. Ullë në piano. E dëgjove. E filloj ta fishkëllej vetë, ta këndoj vetë. Sa shumë duket është të qelluar, është ajo që duhet. Po batuta e tralelas kur erdhi? Sigurisht ishte vetë e Lan Trebickës? Po sigurisht që ishte Lan Trebickës. Erdhi ashtu. Erdhi ato vinin vetë pastaj. Çere atë byrazeri ku punë tralala ti me tëndën edhe. Ne vuajm këtu. Ato vinin vetë ato. Sepse muzika ishte e këndshme. Po tjetër, po tjetër. Po duke qenë e këndshme sigurisht që njeriu po të ishte muzikë e bezdisur kështu do thoshte si ishte, po ishte e këndshme. Atëherë tralalaja ishte në fazën e kënaqësisë që ndjen. Që ndjen njeriu. Por komponentët, siç është muzika, siç është skenografia, piktura, janë shumë të rëndësishme në teatr. Patjetër. Pra janë bashkëpunëtorët më të afërt. Edhe me Kristo Çalën, me skenografin. Ne kemi punuar, jashtëzakonisht kemi punuar, se si do gjendesh që të ishin në një pallat, si të kishte një ritëm çfaqja, çfaqja mos ishte ti të ndrosh dekor, ça do bësh fik drita, ndiz drita, sa të bësh mizansen përpara, si do mundesh të ishte kjo. Edhe e gjetëm deri diku, për kohën po flasim me. Për kohën ishte shkëlqyer. Për kohën e gjetëm se ti ajo. Diskutohet fare. E gjeti kiçua, e gjetëm kjo. Edhe muzika e Arditit sigurisht. Pikërisht në lidhje me rekwizitën, dekorin. Kam një pyetje, kemi edhe pjesën e fundit që duhet të tregoj. Biri, ma tregojnë që pjesën e fundit të lutem? Pjesën e fundit. Kjo u them me sinqeritet, do me thëmë. Me atë ndërgjegjen këshu, si i thonë asaj në pëllem të dorës. Atë po shderës ja u kam vënë unë. Skandalose. Skandalose, këtë rejtë. E thëtë skandalose, po. Ja që e bëhem që u bëvshim. Lëmë shumë bëvshë. Pse, Morevani? Pse? Edhe këte ke bërë? E bërë. S'kisha bërë në njërë në këto anonime të shumë. Një rast është të bëjt të provoj njërë, thashtë. E bërë apo... Mu bëktua ma. Po edhe kjo. Qarë, qarë! Pa njerë da kuptojnë, jam zonjë, qarë. Ja, se ta themunë. Urdhëra. Vani ta diktoj letrën, edhe ti e shkrove që mos një e shkrimi. Marieta nuk di asgjë. O si, s'di asgjë, unë po bashku grindo, mi harove? Atë letrën që e kështë në futur këj, po është pasqyrën, atë pasqyrën, si e gjetët, si element? Nga erdi, do më thënë, ishte punë për bashkët, ishte bisedë për bisedë. Por ne e përbëzuam, sigurisht, unë të thashim me Andonin punonim shumë edhe se si do të mund të organizonim këtë, se si do të mund të ishte një moment që ai të shikonte vetëm, të shikonte dhe pasqyrën, po si mund të ishte pasqyra. Pra nuk mund të pengonte fytyrën. Pra, po këtë po flasim që me skenografin dhe me muzikën, apo me kompozitorin, apo me dikë tjetër sot, me koreografin, atëherë ishte më pak e zhvilluar këlloj zhandri e tjera e tjera, janë shumë të rëndësishme për teatrin. Pra, në bashkëpunim edhe me Kiçon, me Çalën, unë edhe Andoni e kishim idenë se si mund të ndodhte kjo, po ai e vizatoi dhe mund të jetë kështu, ta mund të kemi një skelet dhe ne mund të komunikojmë njëri patjetër duhet të jetë kjo, i thamë, që si të komunikojmë. Të komunikojmë me njëri tjetrin edhe ajo të jetë pasqyra. Që dhe të ishte një tegel ai. Spektatori ta shikonte dhe ai të ishte tegelin e të rojtrës. Pra, në këtë kuptim ajo u gjet, por nuk ishte element i panjohur. Patjetër, patjetër, nuk po them se ishte një shpjegje absolute. Që për teatrin kudo ndodhur në botë etj. Po prapë ishte një gjë shumë e gjetur, një element shumë i gjetur. Ishte element që u gjetë. Sigurisht që Rolandi e pranoj me kënaqësi edhe me zipriste momentin të shkonte ke pasyra dhe të bënda që ta kishte këtë ndërveprim. Ishte kënaqësin e ti që të vepronte për para pasyrës edhe për para spektatorit. Se ishte edhe për balë spektatorit. Fantastik. A i për spektatorit ishte më regullet. Bravo. Pyetja e fundit dhe nuk të marrë më kohë pas taj. Qëfar do të bëjë ndryshe të pëllatë 176?
Shi çik shuvë është pyetje vështirë kjo, nuk po tani nuk do bëj vetë. Nuk mund të them dot se çfarë do bëja, ndoshta nuk do ta kisha marr fare pallatin. Fare. Po pse? Po jo. Po sepse nuk është se domethënë ti morë një kryevepër në dorë. Edhe nuk ja dole. Pikërisht, morë një vepër dhe u bë ajo që u bë. S'po themi se çfarë është. Atë le ta vendos, si pëthën, kritika, historia, spektatori që e shikon që e ka parë. Kam idenë që duke pasur për asyqë që e din batut në batut që që ka folur por, historia dhe spektatori. Femun. Kjo është kënaqësia më e madhe. Femun, tani. Ska gjë tjetër, kjo, asë gjë tjetër. Ne për shpërblim, sa për këshu, dhe më dhe për nga pikpamja ekonomike njërzore, kemi marrë vetëm një kupë. Nga gjithë ato çfaqe, nga gjithë ato kemi marrë një kupë të porçelanit në atë kohë, që ishte 262 lekë të vjetra. Kupa? Kupa. Si e ndat? E ishte keramike. Jo, se cili nga një kupë. A, se cili nga një? Se morëm nga një kupë të vogël, 261 lekë të vjetra në atë kohë. Po, ato lekë ishin, po, sërse kishte të... Në kuptan, ajo ishte pëthuaj se një ditë pune. Një ditë pune ishte ajo, ha? Se ka publikun që pëthot aq. Aq. Kupa e keramikës se përsa. Dhe më nuk ishte kjo. Kënaqësia më e madhe, ne morëm duket mas shfaqjes 300-250, se mbajmë mend tash. Tash 250 do të vinte Ramizalia dhe nuk ju erdhi. Ndoftë. Se vati pa një shfaqje tjetër. Ndoftë ashtu ka qenë. Te 300 nuk e di çmore, di që keni bërë më shumë se 600, këtë e di. Jo, tani është bërë shumë, po flas. Kur erdhi kupa. E kur erdhi kupa, nuk këtë informacion se ka gjetur asur. Domethënë, kënaqësia më e madhe është kur ti ndjen dorë dorëgjitjet, ndjen që njerëzit e shohin akoma, ndjen që e pëlqejnë, bisedojnë, thonë ndonjë batut të shfaqjes, kaq. Por, ka një gjë kështu, ka një gjë të vogël që duhet me bë kujdesi qik me këto, se më duket se jepen jashtë zakonisht më shumë se sa ç'duhet. Po tjetër që po. Po duan të shohin njerëzit, çfarë do të bëjnë? Do të shohin njerëzit, por mirë është që qoftë filmat shqiptar, qoftë edhe veprat artistike, të cilat janë të suksesshme. Domethënë, pak më rrallë, edhe më mall do kenë, edhe më kënaqësi do t'i shohin. Dakor. Erdhi edhe mesazhi i Zotit Bualoti. Zoti Bualoti, tani do të presë në studio, se do kthehemi në origjinë shumë shpejt nga episodi tjetër, nga data 6 janar, të presë në studio për një film. Se cilir nuk do e themi. Po do flasim për një film shumë të mirë të kinematografisë shqiptare. Faleminderit për kohën, edhe njëherë një vit të mbar. Gjithashtu. Faleminderit publikut. Suksese gjithmonë. Faleminderit orkestrës, faleminderit djemve, faleminderit vajzave të Radio Televizionit Publik. Ne do shihemi të shtunën në orën 22:40, kthehemi si zakonisht. Natën e mirë.